Mă șchipnie, mira șchipnie, kush s'ka ashtu në krye në hi, kush s'a ka thon t'u emrin muzik, që ti bëmën folk e bëmën ik e ik. Ty miu të shfudrë të pantalona, po drita dhe shtu thell pas i ti piti kupona. Kupona që ti apit e dere klabit, se pastaj alkoholin tjetër pastaj ke marrë me vete në imin ose i tjetër. E gjitha kjo ndodhë pastaj në mënyrë më të rëndom të mundshme në të gjitha ata që quajnë veten si shijues të muzikës, edhe sigurisht të asaj që quhet muzikë shqiptare, të asaj që në një mënyrë ose një tjetër ajo jemi drithërim të thellë, të brendshme, duke ardhur na poshtë, kjo pjesë e vitheve, themi, e shkon deri lart tek pjesa e cicave, themi. Mirëmbrëma të gjithë juve që jeni në një raport me Qasqeta Show. Në Digital Talk Source, Satellitor, Upcom, shumë rritje tjera lokale kështu vërdall, shumë shpejt në Rokum të VNKS. Edhe gjithë pjesa tjetër këtyre që më vjedhin, që unë her pas here them, po nuk e çam fare njerin na KKRT na pjesa tjetër që më justifikoi apo të më japë ato lekët edhe mundin tim që në një ose tjetër e bëj. Erdhëm pas pak ditësh, të themi kur që finalja madhe e asaj që ne quajmë si kompeticioni më të madh në Evropë, që quhet Eurovision. Edhe ku për të herën e në përveç nëse mund ta quajmë suksesat të Rona Nishliut para 2 vjetësh, si doli e pesta, gjithë pjesa tjetër pas sa ka qenë një batakçiklik, skuzo mua termin turk, në thonjza që materialet mund të kenë qenë edhe shumë të mira, por deri në momentin që kryesisht nuk kanë shkuar as deri në finale dhe në finale fare. Ka fituar në një femër ose burr me lesh ose gjëra kështu të çuditshme. Ai është një ndër kompozitorët më të mirë në Shqipëri. Është një ndër temi old schooliku i kompozitorëve, por jo në mosh, sepse kryesisht edhe këtë do të diskutojmë pak më vonë ku është dhe lobimi pleqërisë në thonjza që lëshon pe apo jo për të futur edhe të themi talentet edhe njerëzit e rinj që duhen zëvendësuar her pas here. Me gjithë kënaqësinë, dashurinë edhe një ndër shokët e mi më të vjetër, thjesht hyn në Qasqeta Show, Alban Male, Albani mbrova. Albani mbrova. Albani mbrova. Ku të duash, ma ne kishim përcaktuar që do isha ty, po. Si ti? Mira? Që kemi bërë kuqe blume, sa më shumë. Ha? Kipon të vrajtë, ku nga? Si bjohën, po. Ja, i bërë, do të që presësh pak vlogët, po këshu i bukur, shof. Nuk e di pse, po ti ke shumë arsye. Gjithashtu. Po e ki dalet e bushon një pritjër, po sa e ke radhën tonë. Po të shof shumë në formë. Alban si e? Mirë, ti, mirë. Je i lodhur shumë, kam përshtypjen, po vesh me top face-in. Jam pak, po. E diellën me dhon. Higun çik ajo. Sulmi i madh, po. Kishit 3 netë të gjysmëfinales. Po, kishim 3 netë të gjysmëfinales. Mbaruan ja ose. Po doj po këngës se tash aty. Faleminderit. Ja, po këtë interes sta thosha do direkt, po tash po ta them që. E mirë, po edhe është preferuara te mia, kështu që edhe për emisionin Urime. Po ka mundur të kam ndjekur, s'mund të them gjithmonë se. Es, do ta them dot. Kemi po, një me gjëra. Ja u bëmë me drita. Faleminderit. Vetë gringo dhe nea. Punët i ke mirë, sot ke ardhë në i panë një sidonë italianët, po në fakt ashtu si që dhe je një ndër kompozitorë bëtë mirët preferuar të mitë, me bashkë keni punuar edhe cako. Edhe sigurisht ke që një ndër temi pjesa antikonformiste e kësaj gjelle me groshe. Mundojnë. A i është një njëri i ri, është një kompozitorë i ri, ndërkoj që her pasere ka tentuar të bëjë të dalë edhe vetë si këngëtar, për arsye që nuk dihen, në sensin që më mirë po dalë edhe si këngëtar, sepse këtë treg të shtynër ka një morset idiotike komplet, ku disa këngë marrin na 40 milion views, e disa tjere që vlejnë, në më mirë tjesht në jetë, është një njeri shumë i talentuar, unë kam shumë respekt, ti besoj njef se ke, okay. Keni njifeni, e ka thjesht emrin, pra sot kemi një Tosko Geg, në që se Doda përfajson të gjithë pjesën e kompozitorve Geg, e ka thjesht emrin, e Doda mi mbrëma. Lëvizi, punojmë. Si punojmë, qarë punojmë?
me latsh tulla me muzikën shqiptare. Me muzikën shqiptare. Do të thonë kështu është latsha dhe tulla muzika shqiptare. Avash avash ka fillu kaloi në tallash, tallash. Në tallaj, ke pasur çfarë tallash? Tallash produkti naftës i drurit. Të dy vlen e pa televizionin pak e pam. Unë e pam. Unë e pash. Unë fakt se kom pa, po kom pa, i kom ndjek këngët, fakt. Këngët që kom qitën e pash, kom qitën. Di që të them, dhe... Kom qitën është kjo tipja i që fitoj, këve mje për me gjëra. Po, kjo. Ta shikë, unë së ma vesh, ishte burë i bërë si gro, po gro që kështë vëndësar leshën të tyrë. Travestit. Travestit. Në për herën e në Eurovisioni, që i kompeticion spektakolare dhe është direkt pas MTV Music Awards. Gati gati. Eventi nuk është më, për shumë unë nuk e di për gjëra tjera, po tani muzika po shifet me sy, kështu që duke matë me këtë këndë vështrim, kjo ishte skena më e bukur që më kisha parë ndonjëherë, domethënë besoj që një pjesë e mirë e spektaklit bëhet për të shitur teknologjinë. Po, po. Teknologjinë më shumë. Super high tech, domethënë një nuk di çfarë. Hiç performancën e Shqipërisë që nuk e di për çfarë arsye po e pashim çik kështu të. Pse vazhdojmë ne bara, mundem të rastbandu sigurisht po, kam shok tjetër. Pse vazhdon Shqipëria që të prodhoj në një kompeticion që ka të drejtën të themi legal ligjore që të çojë materiale aty që detyrimisht do të jetë me shtrirë të mëdha edhe me këto eposet gati gati me djohur. Nuk di çfarë të them për këtë sepse nuk kam fjalën tipin e gazetarëve për këtë vit, ëh. Domethënë, unë shoh shpesh herë që për shkakun këtu bëhen komente të tipit të flas për Eurovision. Jo, po është gjeopolitik, po jo pastaj po nuk është gjeopolitik, ose kështu. Domethënë, rasti më suksesshëm edhe nga statistika është Rona Neshliu, që besoj edhe për shihet e mia, është kënga më e mirë që ne kemi çuar atje. Në një herë në Eurovision. Ai çanda, prapë ishte. Po nuk ka rëndësi më të qartë, sepse aty një pjesë e mirë edhe këtë vit po të shifshë balade ishin, nuk ka lidhje. Domethënë aty është një, domethënë baraspesh perfekte e performancës ose asaj që aty çfarë ti shet si imazh edhe muzikës. Problemi Albana është puna që është më vizual, domethënë. Po, por gjithsesi kishte kontinuar edhe heci, do shkojnë vend tjetër. Problemi them unë që pse Shqipëria mos shkoi edhe me ritëm. Dhe më rinë sepse është bo vetëm balada për u bërë. Kemi shkuën edhe më rritëm, kemi shkuën da ullë me, qas kemi shkuën me. Më këto da ullë tona me dhe me këtë në rrisë për qoda, da ullë me da ullë që kemi ne. U bërë shumë ko që përshkojmë me të një të njëgjë, po them. Balad. Besoj që nështa po të hymë pak në muzikën europiane ose në house ose në një gjë. E këtë nuk është jo shumë ise shteteve ka shkon aty me house e me gjërë, jo, nuk është puna këshu, po të provon nuk është të thonë që të shkojmë vetëm balada. Se më shumë, mi fjallë vetëm Rona Neshliu që i kishte balad, e kishte qedë, a kupto dhe bëri mi fjallë që dole mirë. Po pjesa tjetër pasaj... Pjesa dormose ka qenë në këto ritme, kam përshtypjen në të revizion. Tash një, ose ne nuk e respektojmë, ose një, dy, fillon lobimi që tek ne kam përshtypjen. Po mirë, lobimi është, lobimi aty fillon gjatë gjithë... Që nga Shqipëria flasë. Ja, po lobimi është gjatë gjithë vitit. Do me thënë është një industri e tërë, një staf i tërë, cilje meret për të qepë për këtë event. Besit të shbëshur. Qepin këtë event, gjatë gjithë vitit meret më këtë spektakl. Nuk është se janë këta njerëz bëjnë dhe këtë dhe atë. Është një zhngritur një ndërmarrje të tërë me një staf të tërë që merret me këtë gjë. Bana, po gjanë drejt që festivali fund vitit do të jetë përvajsosi jon ku feedbacku, domethënë finale asaj gjë. Kjo është mohabet komplet tjetër. Që domethënë nga ky festival ne duhet të përfaqësohemi në Eurovision. Po, di unë është i vetmi, domethënë këta kanë klauzolë, më duket. Eurovisioni më duket, nuk jam i sigurt. Që përfaqësuesi një vendi duhet të jetë i dal nga një televizion publik ashtu e di. Edon ashtu e di. Duhet dali këtë tagër deri tani e ka televizioni shqiptar, kështu që. Po mirë, ka një festival, domethënë në momentin që ju ka vënë në ndërmend për shkakun që duhet të shpikur krijuar një skem tjetër që okay, mund dalë edhe nga televizioni publik, por është një skem tjetër që mos dali thjesht një gjë klasiciste, themi, një klasike që është festivali fund vitit. Një propozim, Zerto, Alban, kam për shumë. Unë po flasë, këtë tani, unë në që pjesë marës në... Duhet blidhen 3-4 festivalet pak të që bojnë që janë sukses. Mund tjetë, një skem. Që mund blidhen të 4. Ke magjikën, pop festin, një gjë tjetër. Nëzjerin atë që duhet. Të pak të në të ketë, nuk e dhe, të pak të në... Unë shofë këtu, se ne shqiptarët jemi dhe dhe në qikë shuku.
gjithsesi kontroversë një herë tjetër, po kompozitor jam prapë. Ideja është që këtu të paktën kënga që përfaqëson Shqipërinë, sepse nuk është pak, ne jemi një popullsi mbase e ndarë kështu nëpër Ballkan. Ballkan, po qoftë edhe nëpër botë. Po. Po ne jemi 10 milion njerëz. Me statistikë me Shqipërinë po. Në Shqipë. 10.5 milion njerëz regjistrohen në planet. Nga herë fundit. Po, po nëse kënga do kishte të paktën okein e racës tonë, unë shoh që kënga që shkon në Eurovision pak e ka suportin e shqiptarëve. Edhe Rona, që lloj që nuk e di, që lloja fatkeqësi që, që raj ato buzi me ato viktimat që nuk e di. Të marrë janë ndikimin tim. Edhe po, mëso. Ra ato buzi që si thua ne u sensibilizuam dhe filluam që thamë jo po çaj për ne kështu të rrodhë fati që ka gjë. Po, tamam. Se kur fitori ishte ç'sh kjo këngë kështu me ra. Ëm, do të një fatkeqësi që u lidh pastaj që shkon kam idenë që e kanë votuar atë ditë. Po, Ronan ashtu u fol në fakt që ku shkojmë me këtë këngë. Se u dukte sikur nuk kishte atë të duhurën për atje, po mirë po atje doli ndryshe. Dorë performancë ato që thot Albani, domethënë që jo ishte, domethënë un kam pasur edhe vokali i Ronës i dha shumë pluse. Pa. Që ishte shumë. Si ndër këngëtarë më të mirë, që kemi qartë kuptim. Djeg pak flokut se i bën ato rasta të gjëra, shumë ka thënë shumë është artista që kur është, më do të bëj pak flokut, bota ato lirik me gjëra, është moment që do të bëjmë drejta. Fakt Rona duhet këndoj rregë. Do pak dashur ka nisur. Elgit ti çove në këngë vjet në festival? Festivalin kombëtar jo, nuk kam çu. Them këtë vit tjetë hera ime e parë, një fjalë që të shoj këngë në festival në madh. Në fakt kam pas në për festivale kam eksperiencën. Jo eksperiencën e dur, po kam eksperiencë. Po këtë dalë, mori shumë parë me orkestrim me gjëra me Skënderën, te po, Gjebron duket. Po, te kënga magjike. Vjet par vjet, diçka, ka 2 vjet, vjet. Po, par vjet. 2 vjet. Edhe është eksperienca, po ta provojm, po do të shoj diçka ndryshe. Shpresoj që të vlerësohet. Si do çosh? Po mirë, kisha kohë edhe këto vite, pse nuk e çuar? Ka ndaluar diku, nuk jam në ndjerë edhe vet. 100%. Gati. Po, 100%. A mirë, s'ka qen gati, më nuk ke material të mirë, ke edhe një rinë ndje që ka një cop laptopi aty punon, bën material, bën hits. Po, sa kam ndjerë vetëm fakt që çoj. Po, se ke ndjerë gati vetëm apo kam bërë kështu blog? Jo, jo, si ajo në qarkullim. Jo blog, jo, nuk flas. Po, s'ke blog aty. Për blogën duket se janë vetëm fjalat që s'bën njëri blog. Ëh? Këngën mund ta çosh. Së të bëj një blok, besoj. E, po këngë mund ta shohësh, nuk ta fusim fare, ose nuk ta çojmë në nivele të tjera. Siç ka të shumë pasaj që shkojnë atje për të marrë atë, se sa është më, është 1 milion lekë apo diun, merr 2 lekë. Po, është një, është ajo gjeli vitri që më ata shëbi. Është gjeli vitri. Po, nëse më arti tash kot pretendosh, në Shqipëri shoh edhe një kështu, është kriju kjo ide sikur ti je artist në Shqipëri, unë të paktën kësaj ide, jam sakrificë të madhe. Qoftë kjo, jo thjesht duke qenë muzikant, po artist në përgjithësi, përfshi këtu mbase, nuk e di, prezantues. Kudo, në çdo fushë. Përfshi brenda autor, programesh, përfshi skenaristë, kështu me radhë. Besoj që Shqipëria është vend i vështirë për artistët, sepse jemi në nivele. Nuk respektohen ato Alban? Po, jo, po. Nuk duhet bëhen vulgar, po jemi akoma të. Të pangrën, për ti, po jo, po jemi të pangrën akoma. Gjithë me vëmë. Shumë se gjysma e popullsisë nuk është në nivele për të parë media dhe si thua është për të shijuar. Një këngë e mirë, një artë shijohet kur ti nuk jene emergjensë. Ke dhe një krim, ke një support të një brëndshëm intelektual, themin, thonjë sa. Shijues. Ne jemi në një fazë që në basë do na duhet kohë, në basë janë kërkesat të tepër të shumë dhe që ne po të diskutojmë sot. Ka të nga ta njërë zarba që han hudha për shumë dhe ja bërë gjonë kam hërë salam për shumë. Ka endë dhe nga ta. Gledi, të menë më ke thëmë të gaqë apostorit më burë. Më shullë gaqë të kjo ka rriga këto, nuk më shqitet. Më ullë më ka marë këshonë. Si duke si ka gaqë të dyjo kështë i sojnë. Tu bërë në pje cigare? Këte janë në atë dhe më shumë, ja, në pje cigare. Cigare, po mi që më kujtojnë cigare, le do bëjmë një brek. Do bëjmë një brek. Qa kemi gjë të transgresive, gringo? Gringo është ajtë qërën që është ati mbrava. Ha? Ha më bomë se i kemi ofertë në radio të më bomë, të merë më limitorë në radio. Po jo ma të më vëmë, por të lekësho. Qa shumë?
D'akor, më burda më njën shumë transgresive, najer, najer. Është edhe, është pak mosh e thyrë. Sot ndryshe nuk jeni më dy të lecër, e? E më gringo të e, vëmë të muzikën së përnë, për. Veci, veci. Alban Male, të lutem të thuaj, sa respekt ke për muzikën shqiptare? Kam respekt, kam. Kam, funde jam, se jam askushit kemi këshu, në sensin e... Jo, ti e sigurisht i dikushit... Jo, se jam askushit në sensin që të përgjykoj dhe unë kam gjithë kolege njerëz edhe Elbitin e respektoj për gjithë shka që bën për çka, se a i bën një, si të shka, bën një muzikë me që kam parë ndryshe nga jo që, jo, se, jo që më pëlqenë, mos e më ka detyru, base profesionit, si të shka, mos paragjykoj asnjëri për atë që bën, dhe kështu duhet të jetë faktikisht. Në çdo gjë ka një gjë të bukur, qoftë në dance, qoftë në house, qoftë. Jam i hapur përveç se def, ato muzikë nuk e ashtu. Se për ty apo se për se? Nuk. Nëse fillesat me me def jo, deri aty s'kam shkuar. Thresh në një gjë kështu, okay, po. Kështu që po për momentin shoh domethënë. Domthonë ke respekt edhe për faktin që mbi gati 40 milion views janë bërë të kalali shpirt e kështu gjërash. Meqense ai ka dalë si produkt shqiptar, meqense ai nuk është çështje klikimesh, ajo është domethënë ajo është rasti kur klikimet mbase pasqyrohen edhe në rrugë. Ti shef njerëz që këndojnë, është bërë batut, kështu që besoj që ajo nuk i ka falca. Po ka shumë këngë të tjera me miliona klikime që nuk i shoh, si thua, të jenë të përkthyera në hite në hite, domethënë shoh duket një gjë kur i ka ato reale, ka mbështypjen dhe duket një gjë që i ka pastaj të nuk e di se si bëhet. Nëse kisha diku tjetër ku e kisha domethënë që edhe për atë kërë jam, edhe për atë kërë respekt, themi për respekt. Si us, në respekt madh nuk kam, më thon drejtën. Po që Elgit, ty të karrën e rastit të punosh kryesisht, ke punuar shumë gjëra komerciale. Pa. Më thënë, në imë njërës i tjetër bashkë dhe mua, po unë kam koqe, nuk jam kështu stabil të temin studio e gjëra, më thënë, në imë njërës që e vetën si gjinë ndër bastardët e prishjes... E tregut muzikor. E prishjes muzikës. Mi që edhe të pak tërë nuk beqë, bërë vjetë një që këtë i lakë. Ato gjinkala, ato kemë në bukë, përzorë. Ato i thash dhunë, ato i thash dhunë që ato e kje super... Mi, fajnë dhe, nuk është emisionin nuk do... Nuk do flasim për mua. Elgit, ti ke punuar shumë gjëra komerciale, në house, dance, kështu gjërash. I kam eksploruar. Edhe me shumë këngëtare që nuk janë këngëtare, më thënë drejtën. Jo ti, po të gjithë ne kemi punuar. Po ajo... Problemi është që më pëlqen të eksplorojnë fakt, me rrëtme muzikore, për vetë faktin se edhe tregu i donë. Do më punon, primare ke që të punosh për tregun, jo për vetën tonë. Ta shi unë për vetën ti me nëzora një këngë, nuk e di... Ke shumë të mirë, atë do nëzimi pasaj, se di e ke parë. Atë, shumë mirë. Atë nëzora për vetën ti me mi fjallë, që... Ja, për vetën tënë e kisha në sensin e... Pasaj, pjesa tjetër normalisht duhet i përstatesh edhe tregut. Ti e di më mirë se unë se ke qenë para meje që e marrë me këtë punë, po besoj që duhet i përstatesh edhe tregut. Se i bie që, më thënë, ju kompozitorët i bie që duhet ne jemi në funksion të tregut, popullatës, edhe nuk do ndodhi në asnjë. Po muzikën ti e ke profesion normal, kur ti muzikën e ke profesion, kalon. S'ka se si mos kesh për tregut. Ose do rish pa buk. Jo. Mos jemi në gjendje që ne duhet edukojmë popullatën që dëgjojë muzikë më të mirë, themi, se sa të ndodhi në asnjë. Do është shumë e gjatë, mendoj unë. Do duhen ca vite punë që ta edukosh. Po jemi në momentin që Albani bën muzikë, ti bën muzikë, unë tjetri bën muzikë, mos ne nuk po bëjmë pak të gjithë bashkë, pra që një vit nuk do të nxjerrim asnjë. Po, ashtu po. Falë bëj paktin. Dhe dalin ca njerëz tjerë dhe rrezikon shumë me këtë. Ashtu po. Të nxjerrë dhe jashtë tregu po thua. Hajde bëj paktin edhe mas një viti mbyllë studion fare. Fillë, me këtë po më thua që ti bën lek nga muzika. Po sigurisht, unë këtë kam profesion. Ke primar. Dhe. Primar. Ti nuk bën. Akademinë Arteve e mbyllëm. Hithra, Bjergën Hithra nuk ka. Sa i njërë është të ndek më të beso. Shku kishëm. Shku që... Bëm lek. Në final e varë bëm lek. Sigurisht që bëm lek. Po problemi është... Fol njëre se ju kërë dhe këti për që të bëjmë. Neve, si me një e tek. Neve... Fjurales. Bëm lek, por... Nuk është
kënaqësia shumë e madhe. Të bësh lek. Jo, jo. Kënaqësia që merr në fund. Të këngëve dhe të gjërave, nuk është puna vetëm ke lekë, sa leku. Pati material me Luanën, duhet që i nëzërrim balad, se dhe pati shumë polemika, jo? Pati shumë views në për YouTube. Kam është të venome, gjithë respekt me gjithë dashurin që i kam për advice, është shumë mirë. Luanën, se e ka mundu ta shpjegoj, Luanën nuk ka dalë si këngëtare, thjesht ka bërë për shefin e vetë. Nuk ka thonë, unë jam këngëtare dhe do ta këndoj. Jo, kam dëshirë ta bëj këtë gjë, dhe e bëj. Nuk jam këngëtare, as nuk do t'i haj, nuk do t'dalë në koncerte, as. I kam bërë dy materiale Luanës, po me këtë fundit pati më shumë polemik me baladën. Po, sepse logikisht balada kërkon më shumë, kështu ashtu. Po, besoj unë besoj që e kuptoj Luanën. Nuk jam këngëtare, po e bëj për shefin tim. Po, na bëri për shefin vet, po. Shumë i bëri. Pati shumë views, shumë polemika gjëra. Alban ti bën lek, bën për lek, ti komozon për lek? Jo, unë kam prej shumë vitesh tashmë. Nuk po e quaj privilegj. Po, domethënë kam për shumë vitesh që bëj pjesë një televizioni i cili besoj unë është jeni Top Channel. Po. Po. Është televizion je, që praktikisht je rritur aty domun. Që vazhdon ashtu kësaj dite, domethënë nuk po ti bër PR se mbase se ka nevojën fare timen për këtë pjesë. Besoj sot kësaj dite akoma vazhdon të jetë televizion novator në totalin e vet. Pa çka se në Shqipëri, domthonë ko pas kohe, si thosh mund të kesh këtu ups and downs. Besoj që është të paktën kur ka filluar Top Fest. Kam qenë aty, kam qenë shumë vogël, ke qenë dhe ti aty, ti ishe kështu. Edhe kështu që nuk më është dashur të bëj kompromise në thonjzat të mëdhaja, por si thosh për të dalë të jetoj po them, kështu se çfarë po tjetoj normal. Dhe i kuptoj fare mirë disa njerëz të tjerë që nuk e kanë një sasi, një shumë seks, një seks diplomat. Jo, po nuk i dërish, po më doli vaji te kin erdhi vura atë që na smoku. Jo, po nuk është. Jo sinqerisht nuk e bë muzikën. Jo, mund të them që jo. Por nëse del lek nga muzika që ti bën ti është shumë okay. Po, dëshim që po. Po është ndryshe kur ti si thua, është ke një shpatull të ngrohtë mbrapa që e ke, to nuk bëj pjesë e orkestrës, e si thua është staf muzikor aty prej vitesh, dhe si thua është kam një pagesë të cila... Së fundi i edhe si bje, dirigjusi? Drejtori orkestrës. Po, drejtori. Po gjithë si, dhe vëndë gjatë gjithë kohë se kam pasur një shtratë ku unë notoja i qetë dhe muzikën e kam pasur pjesë të asaj që unë dhe mund ka qenë baraspeshe mirë me asaj që pëlqen të mua jo, asaj që pëlqen të mua dhe asaj që donë të publiku dytësore, si është pak e dhimshme ta kesh dytësore? Jo, nuk është dytësore, nuk më duhet të bëjë si që bëjnë këtu unë kam 500 kongë të dhe si nga, për një kongë ka 10 projektet në suspekti që do t'i bëjë një projekt nuk është një këngë këngë është gjë e madhe shumë dhe kënga është një formë artistike 3 minuta, ja 4 minuta. Po që është një gjë shumë e madhe, është një titull shumë i madh. Mund të vesh ti mund dhe dy bite aty bam bum bam bum deri atje kot. Edhe nuk quhet kënga, ajo quhet një projekt, okay, mund të jetë shumë i suksesshëm. Po nuk është këngë. Kënga është një gjë që ecën me kohën, bëhet pjesë e jetës njerëzve. Nga që kam mbajnë mend pesë fjalë, tash Alban ti kam shumë një pak jo pak po je shumë old school e pjesës tani me evolimin e muzikës. Nuk jam old school. Nuk jam old school sepse mund ta fash mentalitet pak më ngjan, pak. Domethënë se në mënyrën se si rritet edhe vulon një sistem njerëzor, ashtu evoluon edhe muzika. Ne jetojmë në epok fast foodi ku ashtu siç ham ashtu edhe duhet të konsumojmë edhe muzikën. Nuk kam mirë, un po them këngë, un po them këngë. Po thoj që je tifoz kryq që duhet një përgjysh këngë duhet një muaj. Artistike diçka. Ti nuk thash kam një projekt, ku dëgjon çfarë termi mund të gjesh, po këngë është gjë e madhe. Nuk mund të ketë një njëri, aq më tepër në Shqipëri, 500 këngë. Ja më ke këtë të dalë një këtu, ka për 800 dhe. Do një 800 këngë. Dakor, kjo është një tjetër gjë, ti mund... Kam përshtypjen që këngë për mua, këngë që unë në mbaj mund të jotja, dhe që kam idin që atë që të thash, ka një pak dhe ke njerëzit, është gjinkalë. Sepse është këngë. Ka një mish aty brënda, ka një brum që është lidhur dhe rrim një në kota. Që ka përrek me mish pra? Po rrikot ka me mishin, po të shihje ku jenë ajo gjithë kohës. Ku ka volum? Ku ka volum? Ku ka volum?
Kjo, ke pasur... I volumit. Ke pasur dhe i kënë tjetër, isha babi, isha mami. E me isha, po, isha mami, isha pejtë. Në dy muaj. Isha një kështu, pa ajo më ndurë. Kërë është projekt në Tiro Çavë. Në. Për këtë pjesë, kur ta thash që volumi, nuk mund nxjerrësh çdo gjë, ta nxjerrësh perfekt, edhe ta qush këngë. Janë projekte. Sa përqind të gjithë materialet që ke punuar për tjerët i qonë këngë? Po, edhe banit besoj që është këngë. Po, është këngë. Për këtë është po, për tash drejta ai fitoi shumë në parë dhe magjika. Jo, po mos ju dalë këngë. Domthonë është, domthonë duket që ore duket gjëja kur ti e marr, ke harxhuar një farë çokolade të them që 5 muaj unë jam marr më. Çka ke marrë? E marrë me çdo bitë dhe bitë. O, kringo, ma ishë më këtë këmë, mi ishë të bastarë dhe mjau, mi ishë, ma ishë të më. Jam marrë me çdo detajt këndës 4. Me çdo bitë, me çdo... Me çdo gjë. E ke kuruar? 4 muaj, 5 muaj, unë jam marrë, mund të kemë galu dhe 3 orkestracione, 4 orkestracione, hiqe, zbo... E kishe të porositur që do fiton të shumë në parë, jo? Ja. Se kishe të darë zë më apë. Ta shi punosha që komë drejta ajo do ditë do ta hallosh kështu një artist që me të vërtet ja vlen për mua me të vërtet ja vlen se jo Albani është që super artist punoja, që punoja është shumë gjithsesi unë mendoj që kështu duhen bë këngët në çdo detaj do të pavarësisht nuk u përgjigje po domun atë gjithë ata që ke punuar do të sa i quajnë këngë se një tek po mora Albani edhe tash rast me pjesë gjithë më thënë se më thotë 5% do të gjithë materiale 5% po ka frikë se janë pastaj jo se quajnë këngë sepse është vetë pjesa kur edhe hapa e kompjuterit çfarë këngë bitë këngë që do të quhet punë elektrontarie që ut kjo pjesë që hap kompjuterin pap miljon se pjesa pjesa pastaj e volumit ka vetë pjesën që thëti të këngëtarëve. Jo, nuk vin vetëm këngëtar, mirë fill. Ne kemi, o kam përshtimin që shumica këngëtarë që na vinë për studio janë super këngëtarë, janë talente. Albar? Ne kemi, për mendimin tim, kemi mungesë të madhe këngëtarësh. Ashtu, o? Po. Edhe... Femra meshkuj apo prisisht? Meshkuj edhe më shumë, po edhe femra... Nuk kemi shumë këngëtarë që arullim, o? Këngëtarë? Këngëtare, është termi jo, jo performuese. Jo performuese kemi shumë, këngëtare kemi pak. Sepse kjo është në botë, në fund drejtë, nuk është. E pra se këtu do dilë. Lady Gaga nuk është këngëtare. Dyshim, po Lady Gaga është super pianiste. Super, edhe këngëtare mirë është. Britney Spears nuk është këngëtare. Ah, ti po. Ah, Britney Spears. Ah, aty që llojën shenjë. Justin është baterist, është pianist. Pianist, kitarist. Po nuk është këngëtare, po morëm vesh se po flas për këngëtare. Domthon, on botërin, ta ndajmë këngëtarin nga artisti. Se ke këngëtarin nga artisti. Po ku ka këngëtar që do të ishte këna vetë këngë vetë. Është gjinofti ti thua. Mi më ke vëmë dorë me tekstin. Ajo, ta rrosh tekstin është tjetër gjë, po ti thua. Justin nuk je këngëtar. Jo, ajo është ai shkolë. Ka bërë me 8 qershor unë shoh në Frankfurt. Ai ke prej biletë. Kam prej biletë. Sa lek mori biletë? Nuk më tëllë të euro. 160 euro. 160 euro, pas e morë platë e kështë. Po. Mirë. Ka, duaz, piles, registrova të shemë mirë. Mirëza i bitë dhe regjë. Sofie. Se ne nuk vjedhim. Kam është t'i bërë. Asin nga ju 2, apo nga të 3, se me që kam bërdo 850 këmë. Ne nuk kemi vjedhë asë. Ti se qke kama ne nga regatore dhe ne. E pari ti se qke kama dhe ne. Do t'i djerë gjitha për kartot. Ti hapim kartot së në tavolinë. Të hapim buletin e zjerë 2001. Ja mu se nga pak vjedhin gjithë ka mështyve. E, po ta qi. Se nuk kemi, kjo ka mështyve në Alban, ndodhë se ne nuk kemi gjithë mirë fillë tonën. Shumë gjallë. Plagjaturë. Plagjaturë. Është kjo termi kështu si më shpjani. Më shpësekse. E kështu plagjaturë, është plagjaturist. Me i dhe. Fidari. Në si një gjallë, tani nuk e di se si po... Se nuk kam në eksperiencë madhe kështu YouTube-i. Po them që YouTube-i ka arritur një grad ku të paktën për këngët internacionale që janë të regjistruara dhe që janë prezente në YouTube, nëse ti hedh një këngë të ngjashme për një situash, nëse ajo këngë është ngjashme me këtë tjetër, nuk e di, 10-15 sekonda YouTube-i automatikisht ta bllokon. Dhe ka pasur shumë raste kështu që vjen njerëz të thonë, pse më kanë hequr këngën nga YouTube-i, ndërkohë që këngë është e marrë me copy paste ajo. Po qoftë edhe pjesa e parë e këngës, po themi një intro, nuk e di diçka. Më ka ndodhur mua bilesë me Malagatën. Jo, nuk ishte intro.
U po me male, jo me male gati, me këtë tjerë i që bërë Ronellës. Jo, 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 aty në vise kishe... Smamadi, smamadi... Kështu kam gjua jo që ishe një një kalim vetë. Ta shi të flasë unë apo të... Falo për... Do flasë shtetë. Jo, jo. Kur bom male gati me Ronellën, futëm një pjesë, një këngë të huje, morëm edhe e vum një fjalë, thjesht për intro. Një intro, për huje. Po, edhe sa e futëm, e blokoj, një fjalë. YouTube nuk ishte sa e bote pjesën këngë, thjesht ishte një intro që... Nara Arizo Reale për klipin. Bravo. Edhe në moment pasaj ndrum që futëm video në snap pra ne. Ta e tjetra jo, ma tututututututut. Se dhe aty kam gjithë. Ma ishte rrima e njëjt. Muh mbaton. Muh mbaton. Muh mbaton që pëthujse është. Është një sajt. Bëhet namin Kenyan Ghana me këto lejo rrima. Mi fjallë jo, po edhe. Jo, është realisht. Është do të gjeri muh mbaton. Jo, është një rrymë që edhe këngët që janë pothuajse i sëmi një tjetër. Kuptoj. Po mu batoni në Kinë dhe në Ghana, çishte. Nuk beson mu batoni në fen Kinë nga muzikë tash po kopsi zoologjike po. Po më gjen ata, ata zgjatë që vi lumë. Ushtë si plezon. Po çka do të jesh ja, ka gjumë një herë. Po nuk ka teknologji për të ngjuar në Kenia për shkak të një gjë tjetër çeku. Sigurisht ka apo Kenia. Kenia është nona, nenja. Nenja. Kenia është nenja. Mirë, me që jemi të muh batoni, nuk kemi muh baton, ki materiali fundi ka titullin. Ti doje. Ti doje. Ja thua sa e doje, do sa e ndare kështu gjë. Kështu gjë. Përgjithësimi që të prekën pak. Si me njëri tash. Jemi njëri. Ja, nuk jemi njëri. Qon... Po hën, dajnë më dhe më. Ja foshe asajt, ja thua pak, e? Jam, po, për jo thjesht nuk ka lidhje fare. Me ato. Me që ka dhe pak, dialekë, ka këndurë pak, është fenomen kështu jeri kështu, do të këndurë pa tjetër në tekst të Kosovës? Jo, nuk jam në tekst Kosovës, unë jam... Kje gek, kje gek. Unë jam nga Veriu, e këndoj me Veriu. E mirë, se këndon të amave shtu si nga jetita. Unë jam nga Burrili. Së është da që gek, jo. E, është Shqipëria mesë, në fakt. Nuk është fizikisht, jo më larkë se... Par tjetë, themi? 56 km nga këtu, këshu në Via Erore, është, ha? Ja, më këshu në Via Erore, në i bjetë imi gjithë... Mirë, njëse, okej, nga mbi emrin më regullë, është dojë. Ja, është tipik, po, me njëse e këtë pak si... Unë jam përmetarë, vërçapit, lidhë në dushin, dhe... Mbaj mend që edhe ti ku ishe periudha e Kosovës? Un kam bërë kështu gjëra me tekst. Ke fillu? Jo, flisje. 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 Jo, flisje. Ka pasur një kohë për Greqin, një kohë me. Ja, kur thotë edhe Albani. Kur thotë edhe Albani, pse mos të thotë po shumë. Ti doje, dhe ka bërë Bleti, Detullaci, Max Production. Bleti. Ma pëlqen shumë kohë se dike dëgjuar zërzo. Në qoftë se ka këngën Kapele po. Më falni me Kapele. E kam dëgjuar, kam dëgjuar. Edhe është shumë materiali mirë. Pavarësisht që ti e që flit do e qu vetën e këngëtarit gjithë apo? Jo. Nuk hy ke pjesa e këngëtarit. Je bërë kështu si trendi që me që ai që bën kompozime do të bëjë një këngë për shkak të nuk ka bërë, nuk ka bërë asgjë për shkak. Ka qenë për banë. Do të jemi në Skënderë, po ka qenë shumë lokal. Po. Unë nuk e qy vetëm nuk e qy vetëm after party këngëtar. Puna ime primare është kompozitor. Pastaj pjesët e tjera janë kompozimi, jo kompozitor. Kompozimi. Kompozimi. Pjesa tjetër pastaj është për qef. Do ta ndjojmë kush do të mshaj, kush do. Ja më kush. Shani. Çka kanë ulën në fundit se sa e kanë emisionin në Ovritë në orat tis na burgo nuk e di. Kush do të pushë në mund. Të nesër. Kush është ky? Vëzë po emra gjëra. DJ Love pa ty do gjej të këmbën e pastaj do futesh bilesë kemi kod ti 12 cigare kam shtypin. Gringo këmbën e Elgidit urgjencë. Në vërë spiqën, atë që i quaj unë pëpëpëpë që futët e del, edhe jemi me dizelon ulli dritat, pasaj kohë që ne t'i këndër në balsh edhe erdhëm. Falinderit, naje. We'll be right back.
Da, și eu. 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 Nu e dica që ka bërë shumë. Po, pa ka bërë një, po që është kënga, që është edhe e famshme e kështu. Nuk e di, ka që është dica, dhe përveç se bën edhe ka edhe qefli shumë, do të këndoj vetë. Kot nuk e kemi marrë asnjëherë në një studio. Dhe një hit sa asnjë. Ka që apo studio. Po, për ty vetë faqe ka shoh vetëm kështu tema dashurie, hap një rrugën. Po, lexojmë edhe pas herë. E ka shumë libra të mirë këto. Ka ca muaj fakt, bën ca kohë që s'ka gjë. Mirë, më mbrojtë gjithë juve se keni denë se ku ndodheni nga një report digital toksor, sa dhe litor, apë kom shumë rritë të tjera lokale, rokum të vë kësësht veri sun, edhe gjithë të rritë të vë, nuk po themu këto në për lokale, që nëzirin edhe reklamat e tyre që s'me amirasi loj leku, ma për shumë të bar, bufe, por dhu, kërësisht. Jemi me Alban Malen dhe Elgit Dodun, të dy ndur kompozitorë më në zë, dhe kjo më në zë, gjithë mos i shpreje më përgjë, më në ftyrë të në Shqipëri. Sa që i kam plagur, unë që i kam plagur, plagur. Qaj, bërë, janë ndrojnë bak planin, e ne janë ndrojnë përshkëm të Albani? Jo, mos i e plagur, unë tako. Jo, më jemi këta aljeni këtu mbrava. Shpike i atë aljeni, atë, hop. Ha? Ja, më shumë, ti e shumë seksi, por edhe pak, ta thejmë atë se shpërdove ti, luftorin tënde. Unë vdes në emocionë, unë jam bërë dy herë. Edhe ti shumë shpejt, megjithëse nuk është mirë, pa hajde se nuk është mirë. Kto idiocidat kështu valla pak. Po shumë shpejt do bësh një bravo, do bësh një bravo më të mirë që unë njoh. Parësisht që nuk e bëra asnjëherë, por ti do të bëj një limonadë, do të shtrydhi. Dhe do merr një kredi në gjë, vjedh lek se nuk do punosh më, beson. Ose jo, po është super emocion, me vërtet. Mofto. Mofto. Patjetër. Mofto, sigurisht. Sa më që kapë tek gaju pak jo këta, mos e nuk mirë bën këta lekë, nuk më japin, nuk më japin këta. Sa lidhet politika me muzikën? Domethënë, më saktë, një artist, një muzikant a do të ishte pris, më thonë za i mirë një qeverisjes shqiptare, kryeministri, një artist e ke? Muzikant. Ah, muzikant. Fare, nuk di, nuk di më kështu. Eksperiencë ndërkombëtare të ketë kështu. Po mirë, jam muzikant, nuk ushi dhe më fare për ministrin pa prokuror. Do vendojmë në parlament. Jo detyrimisht apo jo. Një këngëtar vetëm e ka mendin te këndimit. Besoj që të çon i butua? I butë. Se është ka do ketë atë ndjenjën atë sensin artistik po thonë. Pse do kryeministri jon, është artist. Po jo detyrimisht e ka atë ndjesin tetë artistike themi këtu. Sidomos pas ka gjë të divjazhës. Angel ishte shumë bukur. Bilesa u ka mbështytur Divjani do ketë një super turizëm këtë vit. Po kishte dalë në gazetë Ledova. Kishte dalë ai një pronar. Lokalisht kishte thënë që mos na hiqni avionin nga këtu ku jemi sepse janë shtu xhirot. Pikërisht, unë mendoj që ndër artistët të bëjnë një instalacion të paktën kur të heqin avionin, ajo është mbi 2-300 euro si avion. Bëjnë një instalacion te ai avioni dhe mbetet. Për mua të bëjnë një pistë. Aty. Këturimi, pa. Që është, jo është ojë mos e stres o tjetërin. Se t'yën gomat e këpudin gomat. O ullë aty e avashavash. Mirë, të shkon deri këtu në u mendoj që Shqipëria do të shkon deri të një gjus legalizim ose një legalizim të plot drogëre të leta. Këtë që shojë mirë. Jo, financa italiane nëzori para i vitin statistikë që qërkonin 3-4 miliard euro nga Shqipëria vetëm. Po, pra, po. Po këto janë shitje, këto nuk është ça, taks ça, si. Jo, taks ti provoje këtu, rrit punë. A ke thënë që do bëj 2-300 mijë vende pune? Po. Beso mua që 20 mijë ke vënë këtë gjë. Jo, dru, jo, s'ka lidhje. Ata prodhojnë, bëjnë, ora beso kur e ke kështu, as i qari nuk ta pinë. Jo, Holanda për shembull është vend që ka legalizuar dhe ka përqindje më të ulët të konsumimit. Pa diskutim. Të barit, po problemi është që ne nuk jemi Holanda. Aty është tjetër mentalitet, sigurisht. Edhe do filloj, do mbillet kështu domethënë. Nëse janë të gjithë pallatet që kemi këtu vjerë. Po është interesant, i shtet një qytet i bukur si Tirana. Është shumë më mirë. Zjat dorë, ka drejt pi në rregull dhe. Po ti as nuk pi më gjë do. Mos e pi. Se pi. Ku di çfarë bën ai? Se di, se besoj. Nuk e ka çerë që pi. Pi në çerë. Se ke provuar asnjë? E kam provuar, po
Po se ke pirë? Jo, se pi. Nuk e pi rregullisht. Ske që dola pisa, dhe nuk është fort healthy. Nesër ka protest bërë, kush del, Luli ka thot. Nesër janë bërë gjithë që arë. A ja, gjithë dhe zërë këshume, e gjithë dhe zërë. Nesër, po. Në shenjë si sensibilizimu, një këshulloj gjithë altarëve të Partisë Demokratia dhe Kryesisë, që të marrë e gjithë dhe majorarën e gjithë ndorë. Të arrestojnë 18,000 veta. U jam takët 18,000 do jenë. Aq, da ty u rafin. Ja fu da kodë, ose nesër ka shi. Do da një gjitha me qadrë, për plasë me njërë tjerin. Tëng, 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 pak plasë e kësho, pak ashtu. Ku bëdhë fjallë për punë karrikesh, me vrap dalë, edhe me shi. Qa karrikesh? Për ndrim... Për karrikesh, do blenë të shkojnë të e fushkojnë, plak. Për ndrim karrikesh, ullu ti, qo u ti, të ullu mund. Jo mase, dhe kur qonën tada dhe i ndrojnë karriket, me sa kam gjurën. I ndrojnë. I ndrojnë se të shokarit unë këtë qimë. I rivreshin. I rivreshin. Na, ky për shumë i fundit i ka veshur me... Me këshu me... Si quat, kadife. E kadife. E më përqe shumë kadife. Kadife kuqe. E kisot pa, ne të dy në dimën përdojnë në kadife, në pantalonë për shumë. Jo, nuk për ti jo. Jo, më përdojnë, nuk e ditit. Pas ti duket. E të mëshme, e të mëshme. Një më veshja dhe këshu me nuansat të thela të blus. Ku më vrra shtu? Ja më këshu, ja më marim këshu. Ti e më këshu, afrojsh dhe pak të një lësia. Bërë të shpando të vejt e gjenë gjuën. Mirë, unë ju puthë dhe ju falendore të dy e gjithë të sot. Ma të destisht, dhe ma një orë. Kënaj si e madhe. Kaluat të kur të doni, ajo të dyra, është të mërë në hau për ju, parësi që është dhe ajo brave prishër. Studio që ka ku gjaj madhe, unë me ndoja që ishte pak ma... Ose më duket më e mbjetër që këtë, po që ka... Ja, është përqa, është gjithë këtë investimi, ma gjithë në hume këmisht kuqe, dhe. Luj Vitton, me luj Vitton trukë. Jo, jo, mirë, mirë, ti po. O, që më bëve gaza me gjëra. Mirë, që e fare dhe ju e shumë që u gajasën fare me ma. I uroj sukseset të gjithë këtyre që do dalin nesër, pa diskutim, në shenjë protezo dhe mirë në i barë gjithë me vete. E do arrestoni. Për i kushton shumë shtetit shqiptarë, është 50,000 lek një burgosur dita i shkon në një shtetit shqiptarë. Kosto, ha? 50,000 lek dita. Po pse qa bënejnë? Po qa bënë, për do hajdo pi, do marrë një gitarë, po... 50,000 lek janë shumë. Aqesht, aqesht. 50,000. Po shkoj ti te Hamburg? Jo, s'kenë pse. Larg o zot, preku një kukë, bëri gjithë të gjëra. 50 herojes. Lekë herojes, po janë gjithë apo? Është gjithë pjesa, po policia, rrota, gardianët, çdo gjë, mirëmbajtja. Ai shkon 50,000 njeriu. 50,000 ditë? 50 ditë. Domethënë janë diku te 10,000 burgosur. Pra ne lirojmë këto njerëz. Ta lirojmë. Po më lirojmë këta me precedent të vegjël, shon. Kush ka bërë një ditë televizion? Ditë një ligj shumë i çuditshëm mora vesh që pra do të kenë gazetë pash. Që kush do të dalë nga burgu, do të paguaj 50 euro ditën. Po është lloj, është një lloj kaucioni, domethënë që do po Amerika në një muaj viti shkon te 13,000-14,000 euro, një njerëz që ka dënim 15-20 vjet harxhon 200-300,000 euro. Liria pagohet. Pagon ato dhe po. Po liria pagohet, sigurisht. Ose bëj me për sipër atë gjën që ke kryer, ke bërë krim. Po më gjën interesant shumë kjo. Po, interesante. Interesante. Do liri, por shoh do ka 4 ditë. Sa kem bler 200 euro na. Valla, 4 ditë. 4 ditë. Po të mesme është kërë e në doksë. DJ Low dhe ma e mbash pak fundin. Po si nga t'i vjallë, si nga t'i vjallë, si vërtet, ama, ja të rruar këtu në avion. Ne përshëndesim gjithë t'i vjallë, si që jeni njësha, bashkë në fshatë njësë. Kënë t'i vjallë, sigur është në përnjemi të revizion. Nuk di për masën që u kështu. Pa diskutim, pa diskutim, unë të thash, digital toksorë, satelitorë, apkomë, kështu, jemi të shpëndarë, ku do. Tutem, jam bërë gjërat shumë mirë. Doda, Male, të ju falenderoj pa fund. Gjithashtu. Qurnat, Polaci, pjerë të kishme flok, Qurnat Brava, Nea, Gringo, tek pod, ju dy kemi betur, o? Të meshme sa i lodur sot, o? Falenderoj dhe vërin, jam ka që seksi. Dhe... Natë në mirë, në dhe puqen një dhe shiremi të shtunën. Me të tjera surpriza dhe me të tjera lule që na qelin. Puq.
Taira Morena.
this song. Everybody got to put this on.